Unidoors, sinonimi dyerve unike në vend. Fabrika për prodhimin e dyerve të drurit Unidoors. Për çdo klient ofron zgjedhje unikate me cilësi të lartë. Prodhimi dyerve nga Mediapani me sistem dhe qëndrueshmëri italiane, si dhe për zgjedhja e dorezave me sistem AGB, e bëjnë që të jemi unik dhe zgjedhja e duhur për ju. Zgjedhni dyert e shtëpive tuaja si pas ngjyrës që ju preferoni, me garancion për kualitetin dhe qëndrueshmërinë e tyre. Na vizitoni në fshatin e Proshten dhe në salonin ekspozues në rreth rotullimin Mema në Tetov, që të njiheni detajisht me çdo prodhim tonin. Unidoors, it's just one doors icon.